can I just come back to clock? Këtë javë përball shqipës dhe gongjës, Afrim Tovrloani dhe Muhammed Tragusha. Ka qaj është shumë pedant, veshët tepër mirë, kitë është të mirë, duke si italian. Për herë të parë Afrimi ka lidhë flokë. Do shta me jepë këtë kompjimë. Dy figura sportive do të përballen me zvete në shumë lojra. E detit? Qka fshihet në kutin transparente, kush e qëlloj pari? Sa është i sakt Afrimi dhe Muhameti në lojën futbolli? Aja dollën gongja dhe shqipja? Do t'je ma e gjok? Të dua dhe ti e dini? E ka një klub mirë. Të djelën në orën 18, Double Trouble, vetëm në Klan Kosova. Hojnë, ose, a vëtën që hojnë. Yes. Bjamin e ka me që ato tri shkronjat e fundet. Me veç. Please don't stop the music, I wanna take you away. Let's just give into the music, DJ let it play. I just can't refuse.